الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. فلندريمت i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, pashë Allahut dhe bekimet e ti gjofshim i profetin ton Muhammed a.s. Kërkimi dijes e shëriatit është përgjithsi shumë e madhe. Kërkimi dijes është me shkall. Dija më rëndësishme dhe më e domosdoshme është dija që duhet të mësoj muslimani rreth çështjeve të cilat nuk lejohet të mos i dish. Çdo dije që është domosdoshme për çdo musliman, me të cilën një besimin e tij arrin të kryejë sa më mirë adhurimet dhe përsos moralin e tij, është dije që nuk i lejohet muslimanit të mos e njohë.